Duke de disektuar skuadrat e mëdha pavarësisht mund të themi arritjeve, pavarësisht trofeve, edhe pse City nuk është ndonjë skuadër shumë e madhe për të qenë apo nga ato skuadrat legjendare, por qëndrojnë tek falsifikimet. Pa kohë së bashku në studio kemi folur për Juventusin, ndërkohë tashmë skuadra e Manchester City. Po në fakt është objekti një hetimi 4 vjeçar dhe këto janë ta sqarojmë që në fillim të pjesën që nuk janë të vërtetuara ende këto akuza sepse është në proces hetimi dhe sigurisht që çështja do të kalojë nëpër gjykata, do të vijojë nëpër gjykata dhe reagimet kanë qenë të shumta ditën e sotme në lidhje me këtë ngjarje dhe pikpyetjet kanë qenë që kanë shoqëruar të gjithë botën e sportit, kanë të bëjnë me nuk është vetëm Manchester City pjesë e kësaj loje, sepse janë bëhet fjalë, mund të themi për Paris Saint-Germain në Francë, çfarë mund të themi për skuadrën e Chelsea, e cila vetëm gjatë kësaj mercato ka bër ka shpërdoruar ose ka shpenzuar shuma të mëdha e parash për blerjen e futbollistëve. Dhe këtë gjë që ka bër Manchester City pra vite më parë, hetimi që ka nisur të paktën që nga sezoni 2009-2013 e kështu me radhë deri në 2017 ku ka fituar edhe të paktën nga trofet më të rëndësishëm, ka qenë tre Premier Liga, tre titujt të Premier Ligës në këtë periudhë që po diskutohet. Ka qenë pra fillimi le të themi i kësaj skuadre me ku filloi bëri ato blerjet e mëdha, ofroi trajner shumë të mirë, ka pas Carlo Ancelotti në mos gabojnë fillime dhe më pas Guardiolën bëj fjalë pra për shumë të mëdha të përdorura. Vjedhje mashtrime, kjo mbetet për të parë, unë nuk mund ta them, por të paktën nga marrës shkas edhe nga rasti Juventus me atë që u përdor në Itali, mund të them që skuadrat e mëdha patjetër që kanë një sistem të ngritur të tërë, i cili funksionon në mundohen të gjenë le të themi ato shtigjet, hapësirat për të bërë maksimumin, për të bërë më të mirën e tyre. Sa qëndrojnë këto, paktën klubi i Manchesterit reagoi më një herë pas i hodhi poshtë dhe u shpreh që do të kërkojë ngritjen e një komisioni të pavarur për të jetuar, sepse ky është një hetim i ndërmarrë nga drejtuesit e ligës, të Premier Ligës angleze, po. Dhe pritet në ditën e vijim pritet do të dalin tjera gjëra, por mos harojmë që edhe 3 vite më parë Manchester City u akuzua sërish, ndodhi pandemia dhe pastaj u la në ares kjo pjesë. Un jam i mendimit që nuk është vetëm Manchester City, janë pos mos shpëndrahemi më tepër në Europë, edhe vetëm në Angli ka skuadra të tjera të cilat janë pjesë e këtij sistemi që kanë operuar në mënyrë të ngjashme me Manchester City dhe them se duhet të hapet ajo kutia e Pandorës, do të ronditet futbolli dhe në fund fundit do të mësojmë të gjithë që kur bëhet fjalë për terma financiar, për manovrimet janë të një shkalle që ndoshta jo çdo kush mund t'i perceptojë dhe mund të shpjegohet në një farë mënyre edhe rruga dhe mënyra se pse skuadra të tilla janë kaq të fuqishme në futboll. Madje